Mirë, jemi në studio, ndërkohë unë e kam filluar bisedën, mos u shqetësoni, nuk ka atak, nuk ka probleme, diskutojmë edhe ne kur jemi në studio live, transmetimi live sigurisht që rezervojnë gjithçka dhe as më pak as më shumë, por diskutimi me të ftuarën time të dytë për ditën e sotme do dedikohet tek ndihma e shpejtë. Ne e thamë dhe folëm edhe pak më parë kur bëm prezencë se çfarë do të ndodhte në këtë studio. Kam dërin dhe knajsin që të flas në këtë studio me Dylbiana Spiro, instruktore ndihmës së parë për ankryqit kush shqiptar në Degën e Tiranës. Përshëndetje. Faleminderit. Kemi folur kaq shumë për kutinë ndihmës së shpejtë ne në sezonin kur edhe policia kërkonte. Po, ndihmës së parë kur policia kërkonte të gjithë që ne t'i kishim në makinat tona, por sot do të flasim pak më gjerësisht. Nuk është ajo, është një tjetër që ndoshta ne mund ta kemi qoftë në shtëpinë tona, në zyrat tona, në makinë kudo, është një gjë që duhet ta kemi apo jo. Ne shpenzojmë pjesë të ditës sonë, nuk jemi të mbrojtur, nuk kemi me imunitet, çdo sekond mund të jetë një risk për ne, kështu që e mirë është që ta kemi prezant kudo këtë kutit. Ka fare mjete rrethanore, po që janë shumë jetike. Janë shumë jetike dhe të cilat na ndihmojnë. Mund ta është tepër komode për ta patur edhe në fundjavë, për ta patur edhe në pushim. Për piknik, pse jo, ose një fundjavë drejt detit, tani koha po ngrohet, kështu që kemi mundësinë të lëvizim dhe duhet të jetë prezente. E makinës është sigurisht e detyrueshme dhe ju e thatë pjesë e rregullores me kodin rrugor, por edhe në ambientet e punës dhe në ambientet e shtëpisë ose edhe kur lëvizim në piknik, duhet në momentin që ne përgatisim ashtu siç bëjmë ato setin e gjërave për piknik, ashtu duhet të jetë një person përgjegjës për këtë set. Kjo kuti që ne kemi sot në studio besoj është zyrtare. Formati zyrtar i cili nuk mungon asgjë brenda, kështu që unë do të çohem tani edhe në mënyrë të detajuar së bashku do të shpjegojmë se çfarë ndodh dhe cilët janë disa nga elementet që ne përdorim. Kemi disa elemente këtu apo jo, të cilët ne mund t'i shpjegojmë dhe ndoshta edhe t'i praktikojmë. Mund t'i referohemi edhe librit të manualit, Po, është shumë i rëndësishëm dhe çdo person që ndjek kursin e ndihmës së parë përveç se që është i detyrueshëm në fakt për ata persona që duan të marrin një lejet patentën për herë të parë, sigurisht, dhe kitet e nevojshme të kutisë të ndihmës së parë, mund të na i fokusoj edhe kamera. Gjeri më ndihmon që ta kemi të fokusuar, që t'i ribëjmë edhe një ripërmendje edhe pse qytetarët e Tiranës dhe Shqipërisë dinë mirë tashmë. Kutia e ndihmës së parë duhet të përmbajë minimalisht shami tre këndshe, ose pëlhura si mund t'i quajmë ndryshe, minimalisht se jenë 5 ose 6 copë nga këto shami tre këndshe, dhe realisht janë, ne i quajmë multifunksionale, sepse përdoren në gjitha situatat, si në fraktura, si në plagë hemoragjike, si në mobilizime, janë prezente kudo. Menaxhojmë shumë situata. Si mund të përdoret një element i tillë? Se ne e shohim ashtu tre këndë që po themi si mund ta përdoret. E vërtet. Tek unë mund ta përdorësh, pa problem. Mund ta demonstrojmë një çfarë. Mund ta demonstrojmë edhe kështu që edhe publiku na kupton edhe më tepër. Në momentin që mund të kemi një frakturë, një krah të dëmtuar, po themi, nuk duhet të lëvizim krahun në mënyrë që mos shkaktojmë fraktura të tjera, duke marrë shamin tre këndshë. Në mungesë të kësaj mund të ishte edhe një shall. Se jo gjithmonë thamë i kemi prezente, por ama duke ditur se si duhet i kemi, ja? Po, duke ditur se si duhet të veprojmë, mund të menaxhojmë situatën. Në këtë cepin e vogël do të bëjmë një nyje, në mënyrë që të reatohet pjesa e brylit. Gjithmonë nyja në pjesën e krau normalisht është i përthitur sepse është i dëmtuar dhe nuk mundet të krijohet dot lëvizja, do të bëjmë një kalim patjetër dhe trajtimin psikologjik që është pjesë shumë e rëndësishme gjatë gjithë kohës që ne duhet i aplikojmë personave të lënduar. Jeni pak i gjatë, mund të ulesh. Po, të ndihmoj unë, se është një skenim tani, nuk e kishim parashikuar këtë pjesë. Okej, ja ku e improvizuam. Jam mirë, mos u shqetësoni, jam shumë mirë. Pra, kjo bëhet lidhja kur ne kemi një dëmtim në krah apo një fraktur të brëndshme. Mund të jemi penguar, peshën e trupit e kemi, si zakonisht duart janë ato që dalin të para për të mbajtur peshën e trupit, dhe mund të kemi krijuar një fraktur të brëndshme, një thyerje të brëndshme, ku kocka është dëmtuar, por nuk na ka dëmtuar lëkurën të ketë dalë jashtë. Kështu që kjo gjë do të na ndihmonte për ta mbajtur stabil edhe për mos të lëvizur më dhe për të krijuar probleme. Probleme të tjera. Kaq bën dhënësin tim më parë dhe e dërgojmë drejt organeve kompetente. Gjëja e parë, elementi i parë për të kuptuar pse ajo po themi copa tre këndshe vlente shumë e thjeshtë dhe mos haron një nyje,
futja me kujdes në pjesën e poshtme të klau. Pa shkaktuar lëvizje, sigurisht pa lëvizur, se po lëvizëm çfarë kuptimi ka që po bëjmë këtë gjë. Okay, qojmë në dëme të tjera. Dëme të tjera të cilat janë problematike. Shumë e thjesht për të përdorur dhe sigurisht që ka një efektshmëri shumë të madhe, apo jo. 5-6, kjo edhe në bazë të numrit të familjarve me cilë. Sigurisht, varet për çfarë ne do e organizojmë piknikun, cili është kapaciteti i personave. Okay. Kjo është ideja që ne duhet të kemi parasysh. Kjo është një garës tjetër sterile që në përgjithësi përdoret në situatat kur kemi djegje, që në piknik djegja është prezent. Mund të jetë prezente. Normalisht. Ne pëlqejmë këto kohë të bëjmë edhe barbecue, kështu që në një nga ato elementet edhe mund të na djeg. Pjesa metalizato, këshillohet të jetë vendosur nga zona ku e kemi të dëmtuar, sepse nuk ngjit besoj. Sigurisht, për efektin për mos krijuar ngjitje dhe çdo djegje duhet të trajtohet jo me këto mënyrat popullore që ne shpeshherë gjejmë nga prindrit tan ose gjyshrit. Salca, kolinozi, kosi, për djegjet i përdorim. Absolutisht jo, këta janë shumë të dëmshme. Në momentin e parë që ne jemi dëmtuar, jemi djegur, aplikimi më i mirë është vetëm ujë i rrjeshëm ose ujë i pastër, ose nëse do të kemi mundësinë e akullit, atëherë mund të bëjmë kompresa me akull. Ujë 10-15 minuta, e aplikojmë pak, e heqim disa sekonda, e riaplikojmë sërish disa herë deri në momentin që ne ndjejmë qetësi. Që do të shkojmë edhe të marrim edhe... Akulli është shumë i mirë gjithashtu, por duhet të kemi pak kujdes, asnjëherë vendosin e akullit direkt në zonën e dëmtuar, sepse akulli ka vetin që ngjit në zonën. Edhe po ta sillim pak në të përditshmen ton kur duam të marrim diçka nga pjesa e akullit, edhe pse s'kemi dëme, na ngjit. Jo më në një zonë të dëmtuar ku shanset janë që probleme, kështu që kujdesi duhet të jetë. Tu kemi po të njëjtën element si ato, tham 5 ose 6. Po, kjo është një ne e quajmë batanie termike. Dhe kjo është shumë e rëndësishme të jetë pjesë e kutisë ndihmës së parë. Arsyeja roli i kësaj është për të ruajtur, po, është për të ruajtur temperaturën e personit. S'ka probleme, hapim, pa problem. Është në një madhësi të një batanie teke, po themi, që ne përdorim. Atëherë kemi elementin gold, apo të verdh të floririt që ne e kemi në këtë pjesë, përse? Kjo hidhet sipër tek i lënduari, mbulohet i lënduari në momentin që temperaturat janë të ulta. Në mënyrë që personi përveç, po, përveç dëmit që ka nga ajo çfarë i ka ndodhur, të mos përkrisohet më tepër situata edhe nga kushtet atmosferike. Dhe në këtë sens themi që mbrohet, mbron dhe krijon goxha ngrohtësi. Madje kursantët kur e provojnë në kurset e ndihmës para, edhin batutat, po mirë, po e heqim organët dhe po mbajmë këto se janë më të leta. Më të volitshme. Dhe pjesa e argjënt, ashtu si ne përdorim në makinat për të na përthyer rrezet, mos na depërtojnë, edhe kjo na mbron nga rrezet e forta në mënyrë që mos të depërtoj dielli dhe të na krijojë probleme të tjera shëndetësore tek i lënduari. Tepër e thjeshtë për të përdorur, pjesa e verdhë apo e goldit në dimër, ndërsa pjesa e brëndshme që është edhe e argjendit do të ishte në pjesën në temperatura të larta, në vapën apo në verën e tmerrshme, ku ne mund të pësojmë një dëmtim apo një aksident dhe jemi në mes të rrugës. Sa më pak urojmë edhe shpresojmë, për sigurisht që këto gjëra duhet të dihen për të patur një informacion të detajuar dhe të dedikuar. Garzat sterile që janë në formante të ndryshme, normalisht ka lloje nga më të ndryshme në për farmacit. Garzat do të na shërbenin për t'i vendosur në pjesë të ndryshme të lëndimit, apo jo? Varet nga plaga. Sigurisht, duke marrë një sasi të konsiderueshme, ushtrojnë presion në zonën e dëmtuar, po, hemorragjin. Edhe në djegje mund të aplikohen, po, kur kemi mundësi në këtyre garzave që janë enkas të djegje, janë shumë të mira. Në pamundësi të kësaj, duke e lagur, duke e mbajtur në plagën, në mënyrë që mos na krijoj ngjitjen. Doreza që janë baza e kutis, normalisht, sepse që këtu fillon në ndihma e parë, mbro veten, pasaj ofron ndihmën tek tjetri, se duam të ndihmojmë dikë, po pa rrezikuar veten tonë. Sigurisht edhe doreza duhet të jenë prezente gjatë gjithë kohës. Këto janë fasho të ndryshme, në variante të ndryshme. Po, dhe kjo është një shkop që ne e përdorim, faktikisht në hemorragjit e rënda, për ndalimin e hemorragjisë së rëndë. E si funksionon? Atëherë, asnjëherë hemorragjia e rëndë nuk mund të ndalohet duke vepruar direkt në zonën e dëmtuar. Arsyeja është fare e thjeshtë, duke patur se ne kemi një sasi të konsiderueshme që personi është duke humbur, nuk mund të veprojmë dot aty sepse nuk na lejon ajo sasi e gjakut. Duhet bëjmë një bllokim të arterjes kryesore. Në gjymtyrët e sipër
Arterin kryesore kemi sa më në rës të kraut, me qënë se demonstruam, mund të vazhdojmë sërish. Po, mund të vazhdojmë sërish demonstrimin edhe pak mund të na vlej. Më konkret. Jo, absolutisht, sepse kështu edhe publiku do të kupton të më tepër, dhe do të ishte më i përgatitur. Së ndonjëherë ne i kemi këto gjërat, po them për çfarë në funksion. Po kjo për çfarë është? Janë të vëmendshëm tek. Po kjo për çfarë është këtu në këtë kuti? Çfarë oli ka? Është e çuditshme. E shohim këtë dhe them për çfarë të na duhet, po do ta kuptojmë tani përse na vlen. Për momentin jemi duke demonstruar në gjymtyrët e sipër që ky shkopi nuk ka funksionin për gjymtyrët e sipër. Shamia trekëndshe e palosëm në një formë të tillë, bërë në një formë laku, e kalojmë sa më në rrëz të kraut. Siç vendosni atë aparatin e tensionit që mas siç bëjmë një lidhje të shallit në dimër. Do të aplikohet sërish në kran. Nyja që krijohet këtu, po ta ngrem pak dorën. Kjo nyja këtu na ndihmon që bën shtypjen e arterjes kryesore. Okej. Okay, besoj fillon i ke i ndjen shtrëngimin, no? Mizat e para po që rregullojnë. Kështu që kjo do të na ndihmonte shumë e thjeshtë për ta bërë në formë laku dhe më pas shtrëngimin në pjesën e sipër. Dhe pastaj menaxhojmë zonën e dëmtuar, kudo që të kemi zonën e dëmtuar, por aq kosa klasifikohet hemoragjia rënd, bllokimi duhet të jetë direkt në arterin kryesore. Zona e dëmtuar si e menaxhojmë? Një shplarje me ujë. Ujin e kemi prezant gjithmonë. Ideja njerëzit janë të prirur drejt rakis ose gjërave disinfektante. Vërtet duam të ndihmojmë, po momenti i parë është momenti i parë është uji i pishëm i pastër dhe uji i oksigjenuar. Jo betadinën, pse? Nisemi për mirë, po ka persona që mund të shkaktojë alergji. Alergji, vërtet. Këtë me ilaçet ne nuk mund të luajmë kurrësi. Nuk është kopë kemi jonë. Ne që vendosim, ne mund të bëjmë. Pasi se na pëlqen në të përditshmen ta bëjmë mjekun, ëh? Po po, kjo është absolutisht e vërtet, por edhe këtë pjesë besoj e kuptuam tepër e thjesht dhe kështu kemi ndaluar hemoragjin. Duke bërë një shplarje, duke bërë fashimin, ja ku e menaxhuam hemoragjin. Edhe nuk krijojmë edhe panikun. Ndërsa kjo në pjesën e poshtme të këmbëve, si do të më duhet të spostohem pak? Për ku duhet jo, të zhvendosem? Jo, e shpjegojmë thjesht sepse ndoshta edhe për arsye teknike. Atëre, në rregull, e lidhim sa më në rrëz të këmbës, sepse arterit kryesore aty na ndodhen, bëhet një lidhje, po presupozohet këmba është këtu. Bëjmë një lidhje të tillë, nuk e shtrëngojmë fiks me këmbën. Po. Fiksohet objekti këtu, pjesën e sipërme. Dhe duke e rrotulluar, mendoj, fusim dorën këtu. E rrotullojmë në një formë të tillë dhe bëhet shtrëngim. Dhe bëhet shtrëngim dhe është shtrëngim shumë, shumë i fortë. Interesante, nuk e kisha menduar. Shumë interesante shumë praktike. Dhe shumë praktike e cila do të na ndihmojë. Lidhja bëhet në pjesën e brendshme të këmbës apo në pjesën sa, e jashtme? Jo, në pjesën e jashtme, po sa më në rrëz të kofshës, sepse aty ndodhet arteria kryesore. Ideja është që ne bllokojmë arterin kryesore për të menaxhuar hemoragjin, që edhe sepse shumë persona kanë çuar deri në humbje të jetës, po e vërtetë. E vërtetë edhe sigurisht që ka ndima në përgjithësi që mendohet që të ofrohet këtu tek ne është ndodh çfarë ndodh, personin ta marrim, ta hypim në makinë dhe ta çojmë sa më parë drejt spitalit. Po kjo është jo gjithmonë është kjo zgjidhja. Kemi pastaj edhe element tjera, ka kutia e ndihmës së parë. Ajo është një gjak artificial që ne e përdorim në momentin kur kemi kur bëjmë inskenimet e plagëve dhe këto janë garzat sërish sterile. Sterile, të cilat duhet të jenë prezente sa më tepër të jetë mundur. Kaq përmban, ato janë pikturat që ne bëjmë. Ato janë të gjitha që ju instaloni dhe gjithçka tjetër. Kështu që në një farë mënyrë ne kemi fare pak element ka kutia e ndihmës së parë, por janë shumë bazike edhe. Dhe sigurisht që Dylbian shumë e thjesht, duket e thjesht në momentin e parë që ne flasim. Megjithatë, nga ato që juve shihni, ka një lloj informacioni të individëve që vijnë pranë kryqit kuq edhe të detyruar në një farë mënyrë për të përfituar atë patentën. Fillimi ka qenë i detyruar për hir të patentës ashtu siç edhe ju e shprehët, por duke qenë se u bë vite që ne e ofrojmë këtë kurs të ndihmës së parë jo vetëm tek patentat, por edhe institucionet janë bërë pjesë e këtyre kurseve të ndihmës së parë se e shohin që është diçka e jetësonë së përditshme, ëh, nuk e shikojnë më si një obligim që thjesht ta marrim një karton për të bërë më tepër vazhdimin e patentës për të plotësuar atë dokument. E shikojnë se pjesë të jetës, gjëra që në momente që do të përballen me këto situata, të dinë t'i menaxhojnë, jo të çojnë në humbjen e personit. Ashtu siç është ai kalimi i gjuhës poshtë, për shembull kur dikush humb ndjenjat, ne na ka paniku në ato momente, por nuk pret situata që ta çojmë deri te mjeku. Ajo gjua nëse ikon poshtë është shumë fatale. Është fatale në rast nëse ne nuk ndërhyjmë në kohë. Sigurisht, sepse rrugët e frymarrjes janë totalisht të bllokuara në ato momente, ëh.
ka rrezik edhe mbytja e personit edhe abuzimi që ne mund të bëjmë në bazë të mungesës e informacionit, të kjo është shumë rëndësishme. Sot po kthehet në një kulturë që edhe njerëz jo institucional, jo pjesë zyrtarëve apo administratës, të vinë dhe të mësojnë pikërisht këto elemente ndihmës. Po, na ka bërë përshtypje këtë periudhën e fundit, sidomos po themi, sepse ne në këtë periudhë, në këtë muaj, ne organizojmë trajnime me vullnetarët tanë për kampionatet rajonale që organizojmë nga gjithë kryqet e kuqeve nëpër Shqipëri. Dhe në momentin që ne grumbulluam vullnetarët, kishim një fluks të papar për që në pjesë e këtyre trajnimeve, që nuk e kishin detyrim as nga shkolla si praktik, as për hir të patentës që ishin duke ndjekur, por thjesht sepse kanë marrë vesh që kryqi kuq i ofron këto kurse, duke qenë pjesë e vullnetarit të qenurit vullnetar pranë kryqit kuq, dhe gjithashtu e ofrojnë për gati një muaj dhe falas këtë trajnim për vullnetarët tanë. E sa mirë është të merret ky lloj informacioni, sepse mbi gjitha është falas, por është jetik. Te të gjithë brezat duhet. Bile sepse jo që në kopshte, që në parashkollor, që në shkolla, për aq sa ata e kanë atë botën e tyre, dhe me termat, me emrat, me gjuhën, me fjalorin që ata e kuptojnë. Është shumë bazike që të futet edhe në përshkolla. Edhe sigurisht të merret ajo edukata, kjo është më e rëndësishme për të kuptuar edukata, edhe ato elementet bazë të përkujdesit qoftë edhe për vete në momentet e lëndimit, sepse mund të ndodhi që jemi vetëm, në një udhëtim, apo në një aksident, duhet të dim të përballojmë, minimalisht mos na kapi edhe paniku, se mund të jetë fare një gjë e vogël, por personi mund të jetë shumë i ndjeshëm dhe përjeton atë në nota shumë të mëdha, ndërkohë që është një gjë thjesht mund ta menaxhojmë duke aplikuar, duke ushtruar presion, qoftë edhe me facolet, nëse nuk po marrim rastin më ekstrem që s'kemi diçka. Çdo rast mund të na ndihmojë, çdo mjet rrethanor. Çdo mjet rrethanor, vetëm ne duhet dim. Duhet dim të jemi kreativ, të vëmë në punë ato gjëra që na rrethojnë, po themi. Edhe ato do të na ndihmojnë, sepse edhe nëse sigurisht që kutia duhet patjetër sepse çdo gjë është sterile, ëh, për hir të së vërtetës. Por në mungesë të saj, në mungesë të saj ne themi të jenë të pastra. Të jenë të pastra në mungesë të saj. Rroba e veshur mund të jetë një element i cili sepse në momentin që ne e ofrojmë të ndihmë, ne nuk e ofrojmë deri në detajin e fundit, ëh. Dhënësi i ndihmës së parë ka 1, 2, 3 veprime që i lejohen të bëhen, pastaj kalon organit kompetent. Se në të kundër do ishim infermier dhe mjek. Po sigurisht, ndihma e parë. Prandaj në fillim ju korrigjova, ndihma e parë, jo ndihma e shpejtë. Ndihma e shpejtë i përket diçka totalisht profesionale. Dhe sigurisht që kjo ndihmë e parë vlen në atë periudhën apo në atë kohën e shkurtër, shpresojmë. Momenti i artë. Që mjeku është duke ardhur edhe që ndihma e parë ndonjëherë është vendimtarja për jetën e individit. Këto ishin elementë shumë të thjeshtë, pastaj ndihma e parë ka edhe tjerë, edhe kjo kalimi i gjuhës poshtë, pozicionimi i kokës që duhet të bërë, pozicioni i relaksit kur personi ka punë zemre por nuk ka vedije, sepse edhe ai pozicion prapë rrezikon që gjuha sërish të kaloj poshtë dhe ne rrezikojmë jetën e personit. Janë shumë element bazik të supërdiqme sëmë. Që ne në kurset që ofrojmë të ndihmës së parë, nuk jemi teorik, ne jemi shumë praktik. Të gjithë kursantët që vinë aty, të gjithë i kalojnë në praktik çdo gjë që ne demonstrojmë instruktorët aty. Sepse praktika ngelet më shumë. Ne mos jemi në atë sensin dëgjojmë dikë tjetër, si shkolla që është më tipike, kemi dikë që fletë edhe vetëm e dëgjojmë gjatë gjithë kohës të ndihmë kokën, ama në momentin që jemi në praktik vetë, stopojmë pastaj. Edhe kuptojmë edhe më shumë, praktika është ajo që ngelet më shumë te kursantët, realisht. E shikojmë aty kur vinë dhe fillojnë të demonstrojnë, jo po si kalon kjo, po si duhet ta pozicionoj unë, të gjitha detajet, ëh, se kur i pyet në momentin është e qartë demonstrimi, po e kuptuam. Kur fillojnë e provojnë vetë pastaj, kanë nevojë për forcime sërish. Këto janë elemente të cilat ne lehtësisht mund t'i gjejmë në farmacitë shqiptare, apo jo, me një çmim të konsiderueshëm dhe fare të papërfillshëm krahasuar me jetën tonë. Vërtet. Dhe a mund t'i gjejmë në realitetin shqiptar të gjitha? Të gjitha. Nuk ka asnjë gjë që nuk gjende, janë fare thjeshta. Edhe këto pëlhurat mund bëhen edhe vetë, ose shami tre këndshë në munges në farmaci, po themi, ose është një element që farmacit nuk e... Ose mund të afrojmë një variant tjetër, në një material tjetër, ndërkohë që kjo është material e mban dhe peshën e trupit. Më të mirën e durë. Me gjithë atër, për të gjithë atër të cilët nuk e posedojnë manualin, e ndihmës që ne e thamë dhe pak më parë që është ky manual, ndihmës së parë,
në një prej faqeve unë tregova edhe pak më parë, ju keni të gjithë elementët të cilët do të shihni edhe do të kuptoni, po këtu keni gjithashtu edhe ushtrime të cilat do t'ju ndihmojnë. Çdo temë është demonstruar me figura, ilustruar për të kuptuar qartë atë çfarë thuhet teorikisht. Ja, edhe këtu gjenden të gjithë elementet, nëse nuk e posedoni këtë manual pranë kryqit kuq, tashmë dihet. Në gjitha njësit e ti mund të merni gjithë informacionin e duhur, për post që është detyruar se të gjitha ta që do të aposedojnë patentën, sigurisht pa kryqin e kuq nuk kanë që të bërë, nuk shkojnë dot në prodhim. Falenderoj shumë që ishe sot me ne. Dam këshilla të rëndësishme për jetën tonë, të thjeshta, duke në fare thua çfarë do të bëjnë këto, por janë jetike dhe ndoshta me kamerën tonë ne mund të organizojmë një ditë edhe improvizime të ndryshme për të treguar edhe më konkretisht për të tjera ushtrime akoma dhe më të vështira të cilat ne vetëm sa i kemi gatsmuar spektatorët me këto. Ka shumë elemente të rëndësishëm që janë vërtet shumë bazike për të përditshmen tonë. Por pranë jush ata mund të gjejnë gjithçka. Dashur miq, ne kemi përfunduar këtë bisedë këtu në studio, shkojmë në muzikë, rikthehemi pas pak.